Këtë djel kisha unë në shkodër është bashkuar se bashku me milionat krishter të tjerë në botë për të festuar i e Zotit. Dyrët e kësaj bashkësie kanë gjënë të hapura për të pritur mjusafir, cilët kanë krembruar me to, këtë fest, festën e pashkve. I parishëm për të dhënë mesajin e urimit, ka qënë prefekti i shkodrës, Paulina Dovani, i cili urojtë i gjithë besimtarët për këtë fest të shënuar. Êshtë tjera partë që i vizit në kishë atuja, unë i urejtë qilë besimtarë tuja për shumë vjetë pashtur. Besimtarët e krishtirë të kësaj kishe në shkodur janë lutur për pajtim në zemrat e besimtarve, për pache dhe begati, për më shumë shpresë, sepse Jezusi e ka mundur vdekjen, rinjallia Jezusit nga vdekje është fitur triumfale e ti, bi vdekjen dhe pushtetin e mëkatit.